Përshëndetje tonë, ka herë nuk më dajt një qëtë kjerë që një, së po thëmë vesh një, i ka një 4-5 mujë. Prit. Raf 5 mujë, së kom dajt një qëtë kjerë. E kini po edhe vetë ju që e kini për cilë channelin prej fillimit se ka pa pas motra ndeshje me qëtë kjerë ku jo mune që tash edhe e kini po që shukoni prisht. Po sot e kena marrë të mjeshtri e edhe deshta me këqyr njere taman me juve që shundreqe dhe krejt se ju e dini që shukon për para u kon krejt i shtypë me thonë gjumi su kon heq edhe para se me këqyr kjeri në rreth e mreth deshta me thonë se kon provu në PlayStation 4 mi bo tonat sende për me na punu qati mundi po shumë zër nuk ka pas shansa mundreq, po qështu që në GTA 5 nuk ka me pas problem, se nuk më vynë zoni shumë i lojes, amo Battlefield ku lu në dynë, normal që dynë zoni lojes, se kum qitu në maheret një loj Battlefield, po mënoj e kum lujtë, shumë mirë më ka pëlqyjë. Si që është për ju kujtohet, nëse e kini pa që kjo pjesë krejtu kon e shtypt, normal krejtu ndru, krejtu komplet, du me thonë u shtyp, krejtu me edhe krejtu pjesë t'ju ndru mranda, nuk është diçka që ja ka dëmtu këto mbajsjet e motorit ose diçka, du me thonë veç pjesë t'ju ndëmtu, kjerë është shumë i mirë, krejtu ndreqë, regullu, na mundëm tash veç me hypë edhe me bo në i vlog me ta. Unë erda që tu qenë në shpe, edhe e pa me dhe Shkodën që kanë dreqe, kanë dreqe bëllë mirë, të na duhet me testu, me bu një gjiro, me këqyr apo ndijet diçka së për ndijet, nëse është krejt në regull, nuk e qoj më të mjeshtri. Po, qka është, shpejti këqyra, kështu, veç a gjujta sy komenteve, ton të thonë, jo, duhet një në parti aty njerëzit me bo, alo, për mundi këta tjerë në parti, me ndi lojen edhe njerëz, unë e për ndi ndi gju se lojen edhe njerëz, po programi i Elgatës nuk përmer zonin që ashtu kur për qes. Xbox e ka ndryshe, Xbox i ta ban, apë du mundi edhe ndi gju se edhe në televizor, edhe du me thonë e ndi në lojen edhe juve i ndi edhe ndi gju se edhe në televizor, veç e andari televizorit zonin, se zonin më shkon për mes televizorit, shkon Elgato dhe Elgato e në gjiron zonin, qatë opcion nuk e ka PlayStation, e këshyra ma heret në Google, edhe e këshyra do foru ma hina, shumica e në ankuq se ka qatë opcion, a mu ka zhidhje tjetër, normal na duhet me zbulu në njo, ju mosër me bosher, edhe mu ishim prej nesit mja nis me do lojna, ju më konë zonë, keni po edhe vetë, bas këtynve, bas PlayStationit të ngojtë, të dasht mi regullu këto sende për juve edhe me gjithë qef me bo në i video bashkë në PlayStation. Shihim!